Të ndruar shikues, përshëndetje. U bën një vit nga gjenocidi i vazhdueshëm izraelit në Gaza. Aty ku me gjithë arsenalin e perëndimit, veçanërisht Shëbas, Izraeli ka vrarë mbi 42.000 palestinez, shumica prej të cilëve fëmijë dhe gra, ka plagosur gati 100.000, ndërsa dhjetra mijëra janë varrosur në ngërmada. Ekziston dilema nëse sulmi kufitar i Hamasit ndaj Izraelit, që vrau 1200 persona dhe qindra të tjerë i mori si pengje, është arsye gjenocidit izraelit në rripin e bllokuar të Gazës. Në fakt, ky është gjenocidi vazhdueshëm mbi palestinezët si në Gaza ashtu edhe në Bregun Perëndimor të Pushtuar, që nga viti 1967, kur Izraeli korrigjoi gabimin e bërë në luftën e 48-s, kur Gazën, Bregun Perëndimor dhe Jerusalemin Lindor i kishte lënë tërësisht në duart e palestinezëve. Për shkak se gjenocidi 2023-shit është vazhdimsi e fushatës gjenocidiale sioniste që nga viti 1948, sulmi Hamasit më 7 tetor është vetëm një alibi për të filluar përfundimisht realizimin e ëndrrës së Izraelit të madh. Gaza është shkatruar tërësisht, Bregu Perëndimor dhe Jerusalemi Lindor të pushtuar, Jordania e gjunjëzuar, njëjtësi Arabia Saudite dhe Egjipti, ndërsa Libani në sulme të vazhdueshme izraelite dhe në planet sioniste për kolonizim. Gjenocidi izraelit në Lindjen e Mesme ka filluar në vitin 1948 dhe asnjëherë nuk është ndalur. Që nga 7 tetori 2023, Izraeli, si shtam, ka vrarë mbi 42.000 palestinez në rripin e Gazës në fushatën ashpër gjenocidiale që po vazhdon edhe sot. Për çdo orë në Gaza vriten 15 njerëz, 6 prej të cilëve janë fëmijë, plagosen 35 njerëz, hidhen 42 bomba dhe shkatrohen 12 ndërtesa. Sipas të dhënave të fundit nga zyra OKB-s për koordinimin e çështjeve humanitare, Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe Qeveria Palestineze, që nga 7 tetori, Izraeli ka shkatruar më shumë se gjysmën e shtëpive të Gazës, 80% të objekteve tregtare, 87% të ndërtesave shkollore, pajisjet shëndetësore, ku vetëm 17 nga 36 spitalet funksionojnë pjesërisht. Po ashtu, Izraeli ka shkatruar 68% të rrjetit rrugor dhe 68% të tokave bujqësore. Një vit pas një lufte të tëmërshme izraelite, qindra mijëra palestinez vazhdojnë të zhvendosen me forcë në përripin e Gazës, mes shkatrimit, uris dhe frikës. Ushtria izraelite nis një ofenziv brutale në Gaza pas një sulmi të Hamasit më 7 tetor 2023, duke vrarë rreth 42.000 palestinez, kryesisht gra dhe fëmijë, dhe duke plagosur 97.100 të tjerë. Gjenocidi izraelit ka zhvendosur pothuajse gjithë popullsinë e territorit, krahas një bllokadë të vazhdueshme që ka çuar në mungesa të mëdha të ushqimit, ujit të pastër dhe ilaçeve. Sulmet kanë shkaktuar shkatrime masive në gjithë enklavën palestineze, me OKB-n që vlerëson mbeturinat e ndërtesave të shkatruara në mbi 42 milion tonë. OKB-ja vlerëson se mbi 163.000 ndërtesa, ose 2/3 e strukturave të para luftës në Gaza, janë dëmtuar ose rrafshuar në luftën izraelite. Zyra për media e qeverisë së Gazës njofton gjithashtu se 611 xhami dhe 3 kisha janë shkatruar dhe 214 xhami të tjera janë dëmtuar pjesërisht nga sulmet izraelite. Gjenocidi ka zhdukur gjithashtu 206 lokacione arkeologjike dhe të trashëgimisë së bashku me 36 objekte sportive, stadiume dhe palestra. Sipas agjencisë OKB-s për refugjatët palestinez, rreth 67% objekteve të ujit dhe kanalizimeve të Gazës janë shkatruar ose dëmtuar në luftën izraelite. Byroja Qendrore e Statistikave dhe Autoriteti Palestinez i Cilësisë së Mjedisit vlerësuan në qershor se furnizimi me ujë i Gazës ishte ulur në 10-20% të niveleve të para luftës. Kjo ka shkaktuar një ulje prej 94% të sasisë së ujit në dispozicion të popullsisë së Gazës, me banorët që tani mezi mund të kenë 4.74 litra për person në ditë, shumë më poshtë minimumit prej 15 litrash të rekomanduara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Grupi kundër varfërisë Oxfam ka thënë se 88% e puseve të ujit të Gazës dhe 100% e impianteve të shkripëzimit janë dëmtuar ose shkatruar, duke quar në një rënje prej 84% të prodhimit të ujit. Furnizimi jashtëm me ujë nga kompania ujit Mekorot e Izraelit është ulur gjithashtu me 78%. Sipas Oxfamit,
Izraeli ka shkatruar 70% të stacioneve të pompimit të ujrave të zeza të Gazës dhe 100% të impianteve të trajtimit të ujrave të zeza dhe laboratorve të cilësisë ujit. Kjo ka çuar në përmbytjen e rrugëve dhe kampeve të rrugëtarëve nga ujrat e zeza, një situatë që pritet të përkeqësohet gjatë muajve të dimrit, duke rritur rrezikun e shpërthimit të sëmundjeve në mesin e popullatës së zhvendosur. Edhe sektori arsimor i Gazës nuk është kursyer nga sulmet izraelite, me 125 shkolla dhe universitete të shkatruara plotësisht dhe 337 të tjera të dëmtuara. Për më tepër, 201 objekte qeveritare janë rrafshuar plotësisht, duke dëmtuar mëtej aftësinë e territorit për të ofruar shërbime publike. Sulmet dhe bllokada izraelite kanë shkaktuar gjithashtu përhapjen e sëmundjeve në gjithë enklavën palestineze. Deri në Korrik, më shumë se 25% e popullsisë së Gazës vuante nga sëmundje serioze të parandalueshme të shkaktuara nga ndotja ujrave të zeza dhe mungesa e ujit, ka thënë Oxfami. Sipas zyrës mediale të qeverisë së Gazës, mbi 1.73 milion njerëz janë infektuar me sëmundjen gjitëse. Në gusht, poliomieliti u rishfaq në Gaza për herë të parë në 25 vjet, duke nxitur organizata ndërkombëtare shëndetësore të nisin fushatat e vaksinimit urgjent. Rrëfimi gjymtues i Izraelit në Gaza ka shkaktuar uri të gjerë në gjithë enklavën palestineze. Që nga fillimi i luftës izraelite vitin e kaluar, të paktën 36 fëmijë kanë vdekur nga keq ushqyerja, mes përkeqësimit të krizës ushqimore në zonë. Agjencia OKB-s për refugjatët palestinez raportoi në qershor se mbi 50.000 fëmijë në Gaza kishin nevojë urgjente për trajtim për keq ushqyerjen akute. Sipas Oxfamit, 1 në 5 njerëz në Gaza përballet me nivele katastrofike të urisë. Programi botror i ushqimit vlerëson gjithashtu se gjysmë milioni banorë të Gazës po përjetojnë pasiguri ekstreme ushqimore. Gjenocidi izraelit ka shkatruar gjithashtu ekonominë e Gazës me fabrika, ferma dhe tregje peshkimi të shkatruara. Vlerësimet fillestare nga zyra mediale e qeverisë së Gazës vendosin humbjet ekonomike në 33 miliard dollar. Deri në janar, sulmet izraelite kishin zhdukur 2/3 e vendeve të punës që ekzistonin para luftës, duke çuar papunësinë nga 45% në 80% sipas organizatës ndërkombëtare të punës. Konferenca OKB-s për tregtinë dhe zhvillimin ka raportuar se varfëria në Gaza është rritur në 100% nga 50% para gjenocidit. Konferenca OKB-s për tregtinë dhe zhvillimin gjithashtu ka raportuar se 80 deri në 96% asjeteve bujqësore të Gazës, duke përfshirë sistemet e ujitjes, fermat blektorale dhe pemishtet, janë dëmtuar ose shkatruar. Kjo ka përkeqësuar pasigurinë ushqimore, me 82% të bizneseve të Gazës tani në ngërmada, duke cimentuar mëtej kolapsin ekonomik të rajonit. Lufta brutale izraelite e ka shtyrë Afrikën e Jugut të ngrejë një rast në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë, duke akuzuar Izraelin për kryerjen e gjenocidit në Gaza. Disa vende janë bashkuar çështjes së gjenocidit kundër Izraelit, duke përfshirë Turqinë, Nikaraguan, Spanjën, Meksikën, Libinë dhe Kolumbinë. Në maj, gjykata e lartë OKB-s urdhëroi Izraelin të ndalonte ofensivën e tij në qytetin jugor të Gazës, Rafah. Ishte hera e tretë që trupi gjykues prej 15 gjyqtarësh të lëshoi urdhra paraprak për të frenuar numrin në rritje të vdekjeve në Gaza dhe për të lehtësuar vuajtjet humanitare në enklavën e bllokuar. Ofensiva shkatruese ka shkaktuar protesta masive në mbar botën, ku është kërkuar fundi menjëhershëm i luftës izraelite në enklavën palestineze. Ndërsa gjenocidi i Izraelit mbi Gazën vazhdon, njohja ndërkombëtare e shtetit palestinez dhe mbështetja për aspiratën e tij për antarësim të plotë në Kombet e Bashkuara është rritur. Në maj, Spanja, Norvegjia dhe Irlanda njohën zyrtarisht shtetin e Palestinës, e ndjekur nga Slovenia dhe Armenia në qershor. Kjo e çoi numrin e përgjithshëm të vendeve që e kanë njohur Palestinën në 149 nga 193 shtete anëtare të OKB-s. Përpjekjet ndërmjetësuese të udhëhequra nga SBA-ja, Egjipti dhe Katari për të arritur një marrëveshje anëpushimi dhe shkëmbimit të burgosurve midis Izraelit dhe Hamasit kanë dështuar për shkak të refuzimit kryeministit izraelit Benjamin Netanyahu për të ndalur luftën. Derisa bombardon Gazën, Izraeli në heshtje ka vazhduar spastrimin etnik në Bregun Perëndimor të Pushtuar, duke vrarë qindra e arrestuar mijëra palestinez, duke shkatruar shtëpitë, të mbjellat dhe bagtitë e palestinezve e duke zëvendësuar të njëjtat me kolon hebrejnë. Që nga 7 tetori, forcat izraelite kanë kryer pothuajse bastise përditshme në qytete dhe fshatra në gjithë Bregun Perëndimor të Pushtuar.
Izraeli e ka përdorur luftën e tij në Gaza si mbules për një përshkallëzim dramatik të konfiskimeve të tokës në Bregun Perëndimor të Pushtuar. Po ashtu, 10 mijëra kolone ekstremist hebrejnë janë armatosur nga qeveria izraelite dhe po kryen krime mbi palestinezët me mbështetjen e policisë së shtetit. Sipas vëzhguesit izraelit vendbanimeve, Peace Now, Izraeli ka sugestruar 23.7 kilometrë katror tokë palestineze vetëm këtë vit, duke te kaluar totalin e tokës e sekuestruar gjatë 20 viteve të fundit. Forcat izraelite kanë kryer bastisjet përditshme në qytete dhe fshatra në gjithë Bregun Perëndimor, që kur i shpallën luftë Gazës tetorin e kaluar, duke vrarë 582 palestinez, sipas një raporti të Middle East Eye, dhe duke arrestuar mbi 10.000, sipas grupeve mbrojtëse palestineze. Përshkallëzimi ushtarak është shoqëruar me një rritje të ndalimeve palestineze, dëbimeve, prishjeve të shtëpive, dhunës kolonëve dhe zgjerimit të vendbanimeve. Që nga 7 tetori, forcat izraelite kanë kryer pothuajse bastisje të përditshme në qytete dhe fshatra në gjithë Bregun Perëndimor të Pushtuar. Korrespondenti Al Jazeera's Nida Ibrahim vlersoi se numri bastisjeve është më shumë se 3 fish që kur Izraeli filloi luftën e tij në Gaza. Shumica e bastisjeve synojnë kampet e refugjatëve, të cilat Izraeli i sheh si bastione militante, me Xheninin dhe Nur Shemsin që durojnë inkursionet përsëritura. Më 19 tetor, forcat izraelite rrethuan kampin Nur Shems, duke shkatruar infrastrukturën e tij dhe duke vrarë të paktën 7 palestinez. Më 9 nëntor, forcat izraelite kryen një bastisje vdekjeprurëse në qytetin Xhenin dhe kampin e refugjatëve, duke vrarë të paktën 11 persona. Pak më shumë se një javë më vonë, forcat izraelite vranë 7 palestinez gjatë një bastisjeje 15 oreshe në Tulkarm, në një inkursion që përfshinte bombardimin e një shtëpie me një sulm me dron, hedhjen e gazit lotësielës në një spital, pengimin ambulancave që të arrinin të plagosurit dhe shkaktimin e shkatrimin në mas në rrugë dhe dyqane. Në fund të dhjetorit, forcat izraelite nisën një sulm disa ditor në qytetet në gjithë Bregun Perëndimor, duke përfshirë Hebronin, Halhulin, Nablusin dhe Xheninin, si dhe Tulkarm, Elbire, Xheriko dhe Ramallah. Në janar, komandot izraelite të maskuar si mjek, pacient dhe civil të tjerë palestinez, bastisën një spital në Xhenin, duke vrarë 3 persona. Në prill, forcat izraelite filluan një sulm tjetër një ditor në kampin e refugjatëve Xhenin, duke vrarë 14 palestinez dhe duke lënë shumë të plagosur. Kjo u pasua nga një tjetër inkursion në shkallë të gjërë në kamp në Qershor, në cilin forcat izraelite vranë 5 palestinez duke përfshirë një fëmijë. Sipas një raporti të Middle East Eye, 582 palestinez janë vrarë nga zjarri izraelit në Bregun Perëndimor të Pushtuar që nga 7 tetori. Ministria Palestineze e Shëndetësisë e vendos shifrën në 652 të vrarë. Sipas zyrës së Kombeve të Bashkuara për koordinimin e çështjeve humanitare, OCHA, 120 vdekje palestineze ishin rezultati i sulmeve të kolonëve. Ky është një numër i vdekjeve për 199 palestinezësh të vrarë në 9 muajt e parë të 2023-shit. Sipas grupit të avokimit, Shoqëria e Burgosurve Palestinez, forcat izraelite kanë arrestuar mbi 10.200 palestinez në Bregun Perëndimor që nga tetori 2023-shit. Në mars, grupi për drejtat e të burgosurve, Adamer, raportoi se 9.100 mbeten ende të ropruar, nga 5.200 që ishin mbajtur në burgjet izraelite për para 7 tetorit. Si pas Adamerit, natyra arrestimeve të palestinezve është bërë me dhunshme që nga tetori, duke raportuar se forcet izraelite shpesh bastisin dhe vandalizojnë shtëpit e të burgosurve, duke sulmuar ata dhe duke kërsnuar familjet e tyre. Më pas, të arrestuarit përballen me kushte të rënda në burgjet izraelite, me raporte të shumta që detajojnë torturat sistematike dhe sulmet seksuale të palestinezëve në paraburgimin izraelit. Adamer raportoi se që nga marsi i këtij viti, 10 të burgosur të Bregut Perëndimor kanë vdekur në paraburgim. Izraeli ka përdorur luftën e tij në Gaza si mbules për një përshkallëzim dramatik të konfiskimeve të tokës në Bregun Perëndimor të Pushtuar. Sipas vëzhguesit izraelit të vendbanimeve, Peace Now, Izraeli ka sekuestruar 23.7 kilometër katror tokë palestineze këtë vit, duke te kaluar totalin e tokës e sekuestruar gjatë 20 viteve të fundit së bashku. Shembjet e banesave janë rritur gjithashtu, që nga tetori, autoritetet izraelite kanë shkatruar ose mbyllur në mënyrë ndëshkuese 38 struktura, duke zhvendosur 170 njerëz.
Kjo është dy fishi shifrës regjistruar në vitin 2023. Sipas OCHAS, forcat izraelite dhe kolonët kanë shkatruar 1429 struktura dhe kanë zhvendosur 3244 palestinez. Shkatrimi ka hapur rrugën zgjerimit masiv të vendbanimeve. Sipas Peace Now, 44 poste kolonësh u krijuan në 2023-in dhe 2024-ën nga 8 në 2022-in. Në vitin 2023, Ministri Izraelit Financave Bezalel Smotrich ju dorëzua kompetenca gjithë përfshirëse mbi çështjet civile në Bregun Perëndimor, duke i dhënë administratës së tij të vendbanimeve të reja fuqinë për të përshpejtuar prishjet dhe krijimin e vendbanimeve të reja. Në fund të qershorit, Smotrich miratoi 5 posta izraelite, duke thënë se masa ishte në përgjigje të veprimit ligjor nga autoriteti palestinez kundër Izraelit në gjykatën ndërkombëtare dhe njohjes së fundit të shtetësisë së Palestinës nga 5 vende europiane. Në fillim të këtij muaji, Smotrich tha në X se Izraeli ka zgjeruar ndërtimin e vendbanimeve për të hequr kërcënimin e shtetësisë palestineze. Zgjerimi i vendbanimeve është shoqëruar dhe zbatuar nga një rritje e sulmeve të kolonëve, të cilat ndihmojnë në zhvendosjen e komuniteteve palestineze të blegtorisë në kodrat e Hebronit jugor, luginën e Jordanit dhe Jerusalemin lindor dhe konsolidimin e postave të kolonëve. Sipas OCHAS, midis 7 tetorit dhe 12 gushtit të këtij viti, ka pasur rreth 1250 sulme izraelite të kolonëve kundër palestinezve, duke rezultuar në të paktën 120 vdekje dhe 1000 incidente të dëmtimit të pronës. Bregu Perëndimor ka parë një rritje prej vitesh të dhunës së kolonëve, që synon palestinezat me grupet e ekstremit të djathtë të armatosur nga qeveritë njëpasnjëshme izraelite. Por sipas gazetës Haaretz, që nga tetori, sulmet janë intensifikuar dhe kanë marrë mbështetjen gjithnjë më të hapur të shtetit. Sulmet shpesh marrin mbikëqyrje ushtarake dhe janë zyrtarizuar gjithnjë më shumë përmes krijimit të njësisë së kufirit të shkretëtirës, të ushtrisë izraelite, e cila rekrutonte anëtarë të grupit të dhunshëm të kolonëve të ekstremit të djathtë, Hilltop Youth. Në maj, Haaretz raportoi se të paktën 17 komunitete bujqësore palestineze ishin fshirë me sulmeve të rrepta të kolonëve. Më 26 shkurt, kolonët filluan një sulm në qytetin Huara, duke vënë flakën shtëpive dhe makinave dhe duke vrarë një palestinez. Sulmi pasoi të shtëna fatale të dy kolonëve izraelit dhe u parapri nga thirret e disa politikanëve izraelit që fshati të zhdukej. Të gjitha këto që po ndodhin sot e që kanë filluar që në vitin 1948 i shërbejnë idez sioniste të krijimit të Izraelit të madh. Që kur lideri ekstremist Benjamin Netanyahu mori pushtetin, në vitin 1996, një grup imperialistësh me origjinë amerikane, që mes tjerash përbëhen nga Dick Cheney dhe Donald Rumsfeld, si miqtë e sionizmit, hartuan një raport të posaçëm për Netanyahun dhe të ardhmen e Izraelit të madh. Raporti quajtur Clean Break, apo pushimi i pastër, paraqiste vizionin strategjik të Washingtonit dhe Tel Avivit për dy dekadat e ardhshme, dhe bënte thirrje për rënimin e themeleve të marrëveshjes së Oslos, nxitjen e Shëbas të përmbyste regjimin e Saddam Husseinit në Irak, si dhe inkursionet armatosura në Liban dhe sulmet të mundshme kundër Sirisë dhe Iranit. Ky program ishte me pak fjalë një recetë për krimin e Izraelit të madh, të promovuar nga Theodor Herzl mbi një shekull më parë. Në vitin 1996, një grup imperialistësh me origjinë amerikane, që përbëhen nga Paul Wolfowitz, Dick Cheney, Donald Rumsfeld dhe Richard Perle, krijuan një institut të ri të quajtur Projekti për një shekull të ri amerikan. Ndërsa qëllimi parimor i grupit të ekspertëve varet përfundimisht nga një moment i ri i Pearl Harbor, që do të justifikonte një epokë të re të luftrave për ndryshimin e regjimit në Lindjen e Mesme, një pjesë dytësore, por po aq e rëndësishme, përfshinte dominimin e Izraelit të madh. Fanatikët e partisë ekstremiste izraelite Likud morën pushtetin mbi trupin e vrarë të kryeministit izraelit Yitzhak Rabin në vitin 1995. Pikërisht nga fillimi i regjimit të ri të kryeministrit Benjamin Netanyahu, Richard Perle shkroi raportin Clean Break, i cili përshkruante një sër qëllimesh që do të qeverisnin vizionin strategjik të Washingtonit dhe Tel Avivit për dy dekadat e ardhshme. Bëi thirrje për anulimin e themeleve të marrëveshjes së Oslos, që mendonte të sillte një klim paqeje përmes bashkëpunimit ekonomik në Lindjen e Mesme në një zgjidhje me dy shtete,
për nisen e një doktrinë të re të drejtës së ndjekjes që justifikon inkursionet armatosura në territoret palestineze, bëjtire për nxitjen e Shëbaas të përmbys regjimin e Saddam Husseinit në Irak, për inkursionet armatosura në Liban dhe sulmet të mundshme kundër Sirisë dhe Iranit. Në vitin 2007, generali Wesley Clark shtoi edhe më shumë detaje në këtë program neokolonialistësh, kur zbuloi përmbajtjen e një diskutimi që pati me Wolfutzin dhe Rumsfeldin 10 ditë pas 11 shtatorit. Generali Clark deklaroi se ati ju tha për pushtimet e planifikuara të 7 vendeve të planifikuara të ndodhnin brenda 5 viteve. Do me thënë, Iraku, Siria, Libani, Libia, Somalia, Sudani dhe Irani. Ky program ishte, me pak fjalë, një recet për krimin e Izraelit të madh, të shumë pritur të promovuar nga njerëz si Theodor Herzl, Vladimir Jabotinsky dhe rabini Abraham Isaac Kok mbi një shekull më parë. Ndërsa fati kohor anglosionist u ndërprej gjatë viteve në vijim, qëllimi ngulitur në Clean Break nuk u zhduk kurrë. Me prishjen e ardhshme të sistemit financiar perëndimor, tepër të fryrë nga njëra anë dhe shfaqjen e një arkitekture të re multipolare të sigurisë dhe ekonomike nga ana tjetër, duken fantazmat që orkestruan 11 shtatorin, vranë Isaac Rabinin dhe Yasser Arafatin dhe ringjallën kryqëzatët, kanë vendosur të shkelin mbi tabelën e shahut. Kryer një analizë racionale të motiveve për këtë lloj dinamike, përbën një vështirësi të madhe për çdo komentues gjeopolitik që është mësuar të mendojë në terma të pranueshëm akademikisht, të cilat supozojnë se interesi racional vetjak i gjallëron lojtarët brenda një loje. Në këtë rast, interesi racional vetjak është infektuar nga dozat të rënda hegemoniste, vet delirant, zeloti fanatike perandorake dhe eskatologjisë së fundit të kohërave me një kthesë mesianike, duke marrë forma të krishtera dhe qifute. Sipas Matthew Ehret, nëse kjo situatë do zhvillohej në vitin 1996, atëherë kur nuk ekzistonte asnjë koalicion i fuqishëm i Rusisë, Kinës dhe Iranit për të mbrojtur Egjiptin kundër luftës së kërcënuar anglosioniste, atëherë ndoshta strategjia e Clean Break për sigurimin e Izraelit të madh mund të ishte e mundur. Vendimi për të ignoruar realitetin duke ripërpunuar këtë program të vjetruar nënkupton kulmin e paftësisë, e cila kërcënon të rritet shumë përtej një lufte rajonale dhe në një zjarr global termonuklear më shpejt se sa shumë e imagjinojnë. Ishte këtë ratë të ndruar shikues, miru takofshim javën e ardhshme në të njëjtin termin.